Të dashur miq, ju përshëndes. Nga rrugtimi im drejt Tiranës pas një mikpritje mrekullueshme në qytetin e Elbasanit. Ditën e verës, ditën e qytetit Elbasanit për Shqipërinë dhe gjithë shqiptarët. Një mikpritje mrekullueshme për cilën duhet i falenderoj nga zemra ata mira qytetarë Elbasanli. Nëna, motra, gra, vajza, të rinj, të reja, burrat e Elbasanit. Ti qyteti që ka një vend veçantë në zemrën time dhe që kam patur mundësi ta përfaqësoj në parlamentin e Shqipërisë, në ditët kur qeveria dhe parlamenti punonte për njerëzit, kur ndërtuam tunelin e Elbasanit që pa kush e mendonte se do të ndodhte, kur bëm realitet bashkimin e Tiranës dhe Elbasanit praktikisht pothuajse si dy lagje të një qyteti. Dhe kështu do të vazhdojmë punojmë pas 25 prillit për gjithë qytetarët e Elbasanit dhe gjithë Shqipërisë. Sot është një ditë feste, është dita e verës, dita e luleve, që simbolizojnë dhe që janë simboli më kuptim plot i thyerjes së dimrit nga pranvera. Një pranverë ndryshimi që po troket në mbar Shqipërinë dhe zemrat e çdo shqiptari që është lodhur me 8 vite dimër. Dimrin e papunësisë që solli kryeministri Nikje, dimrin e mjerimit ekonomik, të depresionit, të emigracionit, të dhunës, të arrogancës, të arbitraritetit. E pra, 14 mars i sotëm, në andan pak nga 25 prilli, që do tjetë dita ku shqiptarët të bashkuar do të bëjnë të mundur një ndryshim për jetët e tyre dhe të familjeve tyre. Ata na kanë thirrur në këtë betejë, më kanë thirrur në këtë betejë dhe unë kam derin ta udhëheq këtë betejë për ndryshim. Bashkë me një ekip të mrekullueshëm që janë garantët e një program dhe një plani të vërtet. Pas 8 vitesh premtime boshe dhe dështimesh, kemi një plan konkret hartuar nga mira ekspert të vendit të huaj që do bëjnë të mundur realizimin e aspiratës për punësim, për mirëqenje dhe për jetë dinjitoze në vendin tonë. Por sot duat ndaj një mesazh edhe për ngjarjen e shëmtuar që provokoi Edi Rama kur erdhi me banditët me pistolet në brez. Se kujtoi se do të friksonte popullin e Elbasanit dhe do të prishte festën. Nuk ja doli dot. Rrugët ishin plotë për plot, edhe më plot, pas të incidentit të shëmtuar, që tregojnë se njerëzit duke kanë më frikë, se janë të vendosur që mos të jenë më pengi bandave, me cilat Edi Rama ka ardhur në pushtet dhe ka mbajtur pushtetin e Elbasan dhe në qytetet tjera. I ka dalë boja atyre, dhe mbi gjitha shqiptarve ju ka dalë frika dhe janë gjithë bashk me ne për cilë ndryshimin që vendi meriton. Edi Ramës po i them këto dy fjalë ditë në verës. Burë nuk të bëjnë banditët me pistolet në brez pa cilët nuk hyet dot në qytetin e Elbasanit. Burë nuk të bëjnë dot banditët cilve ju lutesh ju përgjërohesh dhe pa cilët nuk hyn dot në qytetin e Durrësit dhe të Shijakut. Burë nuk bëjnë dot banditët e fushkrujës që i ke futur në listat e tua. Nuk të bëjnë dot burrat aty. Burë të bëjnë përkushtimin ndaj vendit. Përkushtim që ti nuk e ke patur dhe nuk e ke, prandaj ke nevojë njësoj si për morfinën e për kokainën dhe për banditët që të rrethojnë. Burë të bën dashuria për vendin që ty të ka munguar çdo çast, sepse ke zhytur vendin dhe qytetarët mirim. Burë të bën përkushtimin për të lënë pas çdo interes personal. Kur ti çdo sekond tënde në pushtet e ke kaluar për veten tënde dhe miqtë tu, duke braktisur gjithë qytetarët. Ndaj ndali provokimin ndaj qytetarëve. Të njëjtë përgjigje do të marrësh kudo që shkon. Shqipëria e ka ndarë mendjen. Nuk ka ndryshim pa largimin tënd. Ndaj mos i provokosh shqiptarët. Dhe jepi fund kompensimit të frikës që të shoqëron me të drejtë për atë që të pret me 25 prill, me praninë e banditëve, sepse nuk na trem dot ne. Nuk trem dot shqiptarët. Ty dhe një grushti banditësh e oligarkësh që duan ta mbajnë peng Shqipërinë. Ju ka ardhur fundi. Me 25 prill ti largohesh, Shqipëria fiton, shqiptarët fitojnë. Të dashur shqiptar, në grabët e fundit çdo pushtet i korruptuar përdor frikën, përdor terrorin. Po kjo nuk e ndalë ndryshimin 1990-ën dhe kjo nuk do ta ndalë ndryshimin e madh që ju të gjithë prisni dhe meritoni. Ky ndryshim po vjen, unë e prek dhe e ndjej kudo ku kam shkuar deri më sot në mënyrë madhështore nga qyteti Elbasanit. Të cilëve dhe njëherë nga zemra duhet ju shpreh mirënjohjen për mikpritjen e jashtëzakonshme që më ofruat sot ditën e verës
dhe zotimin tim para jush dhe çdo qytetari shqiptar nga Vermoshin Konispol, se me 25 prill ne do ta largojmë të keqen. Do ta mposhtim të keqen. Me 25 prill largojmë Tiranën, sjellim ndryshimin për çdo shqiptar që të fitojë Shqipëria, të fitojë shqiptarët, të fitojnë familjet tuaja. Gëzuar ditën e verës, gëzuar ditën që paralajmëron ndryshimin e madh. Gëzuar dhe Zoti ju bekoft ju dhe familjet tuaja. Fitore.